Shkoi diplomatia shqiptare Olta Gjaçka në prag të festës së flamurit, erdhi për vizitë në Kosovë me çrastuprit nga krerë të institucioneve të Republikës. Ministren shqiptare e priti homologja Donika Gërvalla. Pas takimit, të dyja shprehën afërsin e dashurin prej motrash për njëra tjetrën. Gërvalla tha se bashk folën për shumë tema, hallet e sfidat e përbashkëta. Sepse është e qartë qytetarët tanë në Mërgat nuk ndajnë vetveten në qytetarë që vinë nga Tirana apo nga Prishtina, por ata i ndajnë të njëjtat shoqata, i ndajnë të njëjtat halle. Biseduam gjëre gjatë se si do të mund të ofrojmë mundësi më të mira që gjeneratat e ardhshme në Mërgat. E mirëpresim synimin e Kosovës për të përfshirë partneritetin për paqe, duke ofruar për këtë edhe ekspertizën tonë, ndërkohë që do të vazhdojmë të këmbgulim për antarësimin e Kosovës në iniciativën e SBA Karta Adriatikut A5. Në bashkëpunim shumë të ngushtë jemi gjithashtu të angazhuar për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Dhe në kuadër të Këshillit e Evropës është në drejtën tonë të kërkojmë që zëri dhe shqetësimi ynë lidhur me akuzat e pretenduara rezolut në Asamblesë Parlamentare të Këshillit e Evropës vitit 2011 për trafik organesh të mere në konsiderat seriosisht nga Asambleja Parlamentare. Gjaçka është takuar edhe me presidentin Osmani. Në këtë takim, presidentja Osmani ka potencuar rëndësinë e forcimit të bashkëpunimit ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë në funksion të lehtësimit të jetës së qytetarëve të të dy shteteve. Presidentja Osmani ka thënë se institucionet e Kosovës vazhdojnë të jenë plotësisht të përkushtuara për paqe, siguri dhe sundim të ligjit në gjithë territorin e Republikës. Por, sipas presidentes Osmani, përpjekjet e Serbisë janë të vazhdueshme për destabilizimin e Kosovës, duke përdorur strukturat e saj ilegale në veri. Krye diplomatja shqiptare në mbrëmje u takua edhe me krye parlamentarin Konjufca.